Në ditët e nxehta të verës, zgjidhja kërkohet duke vërshuar drejt plazheve, por edhe maleve dhe zonave me gjelbrim. Këtë të dytën, freskin dhe gjelbrimin, luari në bashkin Roskovec e ofron me bullok. I listuar si një nga fshatrat pjesë e projektit 100 fshatrat, jeta në këtë fshat gjatë 4 viteve të fundit ka marrë një tjetër dimension. Përveç kultivimit të ullinjve, serave apo punëve të tjera në bujqësi, këta banor po fillojnë të mësohen edhe të presin turist. Agim Çobo, pronari një biznesi të vogël familjar në fshatin Luar, ka parë shtim të vizitorëve në restorantin e tij. Turistët vinë pas gatimit tradicional të kemi ne. Unë zakonisht punoj në fshat apo në atë përgatitjet që përgatisim ne turistët janë të kënaqur, janë më pyra është i freskës, më pyra. Po ka dikush kanë këtu gjithë këtu bjullë bërshave gjithë këtu ajri i freskët. Edhe një punë e mirë të bërë pasë edhe në projekti që në qalë në pyllë brënda ka gjitha është gjitha rrugë në nërtuar, me stola, me mirë është. E kështë një turistët e përkarojë dhe këtë në tyrë bukë. Ndërsa kryebashkiakja, Majlinda Bufi, na foli pak për vizionin për ta shëndruar këtë fshat në një atraksion turistik. Luari është një nga 15 fshatrat që bashkia Roskovecit ka në teritorin e vetë pas reformës territoriale. Fakti pse është zgjedhur si i tillë, pra që është bërë pjesë e projektit 100 fshatrave, është sepse ka një relief shumë të bukur, le të themi. Ka bukuri natyrore për sa i takon relievit, është në zonë kodrinore, ka një pozicion gjeografik shumë, po themi, efektiv në kuptimin e kësaj pamje. Aty mund të shikosh lehtësisht gjithë fushën e Roskovecit, mund të shohësh rezervuarin Liqenin e Kurjanit, mund të shohësh kishën e Kurjanit, mund të shohësh kishën e Strumit. Dhe jo më koti përmenda, në pylli i Luarit, pra që është pika më e lartë në këtë fshat, dhe jo më koti përmenda këto objekte, për të thënë pastaj që janë këto objekte të cilat përbëjnë edhe atë trekëndshin për të vizituar, për turistët. Në Luar ne kemi bërë ndërhyrjen e parë përmes fondit, një investimi të Fondit Shqiptar të Zhvillimit, është bërë rruga për të aksesuar Luarin dhe pyllën e Luarit. Janë bërë aty dy fusha sportive dhe një shesh të cilat duhet zhvillohen pastaj për aktivitetet të ndryshme, jo vetëm kulturore, por edhe agroturistike, për të promovuar jo vetëm Luarin, por gjithë bukuritë që ka Roskovecit për sa i takon edhe gjithë resurseve bujqësore, turistike, jo vetëm. Dhe gjithashtu kemi bërë ndërhyrjet e parë në pyllin e Luarit. Pylli i Luarit është një pyll i ri kryesisht me pishat, buta. Është një sipërfaqe jo më pak se 3 hektar. Dhe në brendësit saj ne kemi filluar investimet e para me pasazhet e kalimit, që do thotë gjithë ata që pëlqejnë ecjet në pyll, ajrin e freskët mund të futen në brendësit pyllit Luarit dhe të shijojnë këtë natyrë dhe të gjelbërinë dhe ajrin e pastër të pyllit Luarit. Për shkak të mungesës së traditës në pritjen e turistëve, Luari nuk ka mundur dot të shkëlqej si atraksion turistik. Gjithashtu problematike për banorët e këtij fshati është mungesa e sistemeve vaditëse për tokat bujqësore dhe serat. Vetëm aty ku ja shtuar serat, fushat që e shenjore, e ngojën një pak për rrugën. Ajo është zotuar dhe ka fundu të këtare në projekte, rrugën lorë që se një kemë në mërtuar rrugën lorë, ka hyrë në projekt, ka një përgjët me një film kush mund të marim, po të bëhet kjo rrugë një pëse mund, nga di natura e kurit e vete ka fundu të këtarja, të shtrojët e vajo, lidhët kishe kurit, Kështë të ajo, do lidhët me pyllin tonë, me rruga është e zgjidhë këtë, a vetë maj ka ashtë të të bërë. Edhe rrugët brënda fshatit, si dhe ato të tokave bujqësore, mbeten një tjetër aspekt që kërkojnë përmirësim.